Jemi rikthyer, jemi rikthyer. O yje të mëngjesit sigurisht live në Intervodhën Radio 105.7. Vazhdon ti operativ 0692946. Do flasim tani për ato që i kemi diskutuar sa herë. Dakor, flasim për këto gjëra, është me me duart këtu. Faleminderit regjia për këto Uh, shënimet uh, e rëndësishme redaksionale është me mua në studio një nga këto që është këtë trendi i madhë të një dhe janë kudo në përbot gurut është me mua në studio zoti Anil Chanduani Good morning, good morning Good morning to you Now explain to me first, first things first uh, Was this uh, trending about uh, gurus all over the place? Is it a trend or I have no idea because I am not a guru. Nuk e kam idesë, nuk jam tamam guru bashkëror spiritual man, I guess. I am definitely uh, perfundimisht një spiritual, okay? I'm definitely an ordinary person who yeah, meditates. Është një që mediton but meditation is the new religion, I guess, even in Europe or in western countries. Now meditation Meditimi. meditation for me is simply a science. Meditation for really? Yes. How can it be for the ordinary man a science? Well, like there is a science for the outer world. Si një për jashme, there is a science for the inner world. Ka një për so for me it is pure science. Pra për mua është shkens, a pastor, and if it's a science, there must be a school to it. Oh yes, there is, there many is, a, <laughs> there is shkens, shkola, dhe many nëse, schools. Dhe nëse është shkencë, duhet të ketë shkolla për këtë punë dhe zoti Chanduani na thotë që ka disa shkolla. And your university which one is it? A cili është universiteti? I studied, I studied meditation, K um, studied meditation from different schools, but the school that made a difference. Po shkolla që uh, bëri dallimin te unë in my life and that transformed my life is the dhantime. Osho meditation Shkolla e Osho, Osho se e njihni, e keni parë të gjithë pjesëkat e Instagramit që ka kuot nga Osho në fund të atyre fotove me bikini dhe rroba banjo, por në fakt e keni edhe ke Facebooku i kujt do që uh, shkruajnë pafund shpreh të Oshës. Uh, Osho is very popular in Albania. Right. Yes, uh, I I think it's more than it should be popular because we see captions and uh, quotes from Osho in every photo on Instagram and Facebook. Uh, yes. How do you think about that? Wayne well, Osho is Osho'st. a highly translated author. Shumë i përkthyer si autor. He is translated in 68 languages. Është përkthyer në 68 gjuhë and people from over 100 countries come to the meditation resort. Dhe njerëz nga më shumë se 100 vende të botës vinë te vendi i meditimit, resorti i meditimit, med. and in the last 40-45 years a millions that? of people have practiced Uh, or experienced his meditations. Dhe miliona njerëz uh, e kanë eksperimentuar dhe praktikuar meditimin e Oshos në 45 vitet e fundit. When did you first uh, heard about and uh, met uh, Osho or uh, his school? Um I did not meet Osho no, course, but, <laughs> <laughs> but uh, I practice. heard um I heard about osho first time in uh, 94 <laughs> okay. 1994 and since then the first time I went I was living in America and uh, I went to uh, the meditation center to learn the meditation <laughs> okay I've been a regular since so come your I... door yes is this a way of life ah. <laughs> meditation uh, is a way of life yes <laughs> And uh, why are you in Tirana? Well, Tirana. I mean, for. Tirana, Mr. Rafael. I'm here for uh, only one reason. <laughs> uh, <laughs> invitation of my dear friend Sheikh Usani. Okay, if you want to meet with Usani. I met uh, at the meditation resort in India. Shekhi he he got was there. Resort in meditation in India. He was learning uh, the art of uh, meditation, art the, of meditation art the science of meditation. meditation. Okay. There and... are actually a lot of prominent figures in Albania right now. Uh, speaking a bit uh, too much. Uh, as we see it uh, over speaking about meditation uh what where, where is the difference between meditation and other uh, way of uh, spiritual thinking and consciousness i mean uh, traditional religion or other forms uh, applied in uh, western countries well kush dallimi me dis feve zakonshme dhe tradicionale qe ne njofim mirë ta marrim vesh pse gjithë ky ndryshim ky trend lik okay The difference is in the techniques. The difference is not in meditation. It's meditation is meditation. But there are many doorways, there are many techniques by which you can reach the space of meditation. Well, I don't know about that. <laughs> Po këto gjendjet nirvana, këto there are some concepts that people who are not directly interested in meditation or transcendental thinking or being that we just hear here and there the om and what can you tell us about that is that a kind of superficiality or is another way to approach it. But people can use any technique. Ne mund të përdorim çdo për të medituar që ata mendojnë të përshtatshme. To relax their hyperactive mind. Për të relaksuar mendjet e tyre hiperaktive but if you're really looking for transformation por nëse vërtet mend kërkon transformim then at least i haven't found anything that is as powerful as the active meditation techniques to pakton un personalisht thot zoti anil chandwani nuk kam gjetur ende asgjë po aq të fuqishme sa teknikat e meditimit uh, and uh, what does that uh, lead you kut çon kjo okay you meditate yes and then what It just makes you more aware. Bën më it doesn't change what you're doing. It nuk, simply nuk si bën. Um, makes how you're doing things a little different. It Por brings a different quality of relaxation, playfulness Aji. to whatever you're doing. Por does it make you happier? Të më të <laughs> I think if you are relaxed, you are naturally happier. <laughs> shum, and rich? Po <laughs> <But> të <that, Pastor, laughs> You I'm know, I'm a practical man, you know. <laughs> uh, yes, yes, and it's a good question. When you are fully present to what you're doing. Kur je plotësisht i pranishëm tek ajo që bën pra me mendje jo vetëm me trup you have more chances of doing the right thing and good business më shumë mundësi të bësh gjë të durë dhe biznes të mirë there are a lot of businessmen around Albania right now that we speak that talk about uh, meditation ka shumë biznesmen në Shqipëri që flasin and they all bring some uh, meditation experts or professor uh, what do you think about that I think it's wonderful. Edhe më duhet që është e mrekullueshme që disa businessmen po sillen nga këto meditusat. If you have your physical health if you have your financial health then nëse ke shëndet uh, fizik dhe financiar then it's natural to work on your spiritual health është natyrshme dhe hapi i tjetër normal është që të punosh në mirëqenien tënde shpirtërore and bring that gift to other people dhe mundësisht ta shpërndash atë dhuratë që ti ke për veten tënde uh, but also and I'm a journalist I have to do yeah. this question yeah. uh, ka përveç këtyre mështrave të meditimit dhe të spiritualizmit duhet të ketë edhe mashtruesa vërdall and there are also imposters around and uh, fake uh, spiritual leaders and masters uh, what can you say to us about that and how can we tell which one is a true guru or a, a fake one well that is one big pitfall about meditation Uh, Kjo është një nga turpet e mëdha që lidhet me, me meditimin and it has always been like that dhe gjithmonë kështu ka qenë so it is only if you become a meditator if uh, you become vetëm nëse ti vet mediton if you know the qualities of meditation uh, from your own, own experience nga eksperjenca jote you will be able to tell the fake ones like this vetëm atëherë ti e dallon kush është fallco dhe kush është i vërtet dhe e dallon më një pastaj but some of these guys can do harm to people right Well, ta i bëndu me njerëzve? Unless people are willing To have the harm done to them. Like for example, if you are a musician and if, you if, vetes, if you know how to play and how, luesh, what good music is I mir, someone cannot play dikush, silly music in front of you and di, make you happy. Nuk muziki ose dhe me and and, that was a good answer. And someone is doing that, you simply get up and leave, you know, <laughs> because you know that they are fake. Ok, uh, ndërkohë, kemi një mesaj në 0692-6246 uh, Mirë më gjesë urime për emisionin oh, falim dhejt për urime për emisionin uh, Kishë një pyte që guru të erdhen tani në Shqipria Mos kanë do një emision tjetër uh, There's somebody writing to us right now uh, how, how come this many uh, spiritual leaders and teachers and gurus Because we use the term guru as a, master term for everybody who it. does meditation or any form of uh, religion or praying or anything there is to something unmaterial world mm -hmm. uh, how come uh, so many in albania right now well thought it must be the question of supply and demand you know people must be seeking people must be wanting to learn And I think there is so much research ka kërkim, in last 4 5 years. Ka shumë kërkim në 4 5 vjetë të fundit. There is so much research and that's why meditation has become a part of big companies, schools. Ka shumë kërkim dhe ndaj meditimi është bërë pjesë e kompanive të mëdha, e shkollave të mëdha. And I think people are realizing that it has për nothing për kërtoni, to do with a religion. Ne njerëzit po kupton që meditimi në fakt nuk ka të bëjë fare me fe. So you don't impose some kind of god or anything else that konsideron se traditional religion, pra ju nuk i punoni një perëndi të re apo një formë të re të besimit tradicional që ne kemi. Absolutely not. Absolutisht uh, jo. Ja. It is simply Veshti and esht, purely vë? a science of the inner. Like Veshti there is science esht, on the outside world. Ju e botës së brendshme. How, uh, how long have you been in Tirana? I've been here I arrived I believe 4 or 5 days ago. Para ka dhosë pesë ditësh dhe tani do të bëjmë një pyetje që kemi që në 1973 që ja bëjmë çdo të huaj që i vjen uh, këtij vendi për vizitë. Uh, how you find Tirana? Si ju duket Tirana? It's a question we've been asking since 1973 to every to every possible foreigner. Um you know Tirana uh, is a very very beautiful city. Shumë qytet i bukur thotë. Um yesterday I had a chance to walk uh, through the city Dishet for a few për hours for disa ora um and i've seen the world uh, bot me sy in fact uh, what is very impressive is the old and the new çfarë është impresionuese është e reja dhe e vjetra uh, while the new is coming up uh, you are also keeping your old so there's a nice balance of the two the kind of balance the mere losing that balance actually too much new lately but uh, who knows who knows e thash nuk po i futem fare diskutimit politik në shqip për atë që thash uh, ndërkohë a question uh, I have to ask it since we have to respect uh, the people who write us do it bëj nga ato pyetjet improving sex life uh, short uh, <laughs> po bishkurtani përmirësimi i bish kurt, ane, për jetës uh, sensuale uh, nga teknikat e meditimit the lot of people must ask you that shumë njerëz do t'ja bëjnë këtë pyetje kam pëshpëtin sorry the question i missed uh, improving uh, sex life through meditation <laughs> i'm sorry i have to be uh, yes transparent uh, and absolutely absolutely dishumi është i transparent tot se meditation meditimi, is, is about është. how you are doing things not what you are doing prasisht po thonim meditimi ka të bëjë me mënyrën se si i bëjmë ne gjërat që bëjmë zakonisht jo të bëjmë gjëra të reja Meditation makes you more aware of you as a person. Të më të për ty si person. It makes you more present in your body. Okay, të më të edhe për vetë tën, për so it is the same body that goes to work, and Æshtë it is the same body, body that që goes to bed. Që shkon në okay. So if this body becomes more aware, more relaxed, Nëse I relaxuar, më everything changes, including sex and work, and your relationship djërgjishm. with children, your loved ones. çdo gjë ndryshon në raportat me punën, edhe me dashurinë, edhe me të dashurit e tu, së më thënë fëmijët e tu. So it makes you a better parent? It, but, pa, it but changes. më të mirë. If you personally are more relaxed and more happy, okay. everything in your life changes. Pra, edhe një nëse ti individualisht je më i relaksuar dhe më i lumtur, çdo gjë tjetër rreth teje uh, ndryshon dhe përmirësohet like the karma thing or the energy vibes not karma or si energy. Si këto filozofit e energjis, edhe universit dhe karma. It's simply awareness and relaxation. Nuk ka të bëjmë atos, uh, uh, të jetë jenë koncepte komplet tjera, ezoterike kam përshqipin, ezoterik concepts, of the energy n and karma. Those are all the old-fashioned stuff, and those are the reasons why people can become fake and ah. misguide other people. Pra energjia dhe karma janë ato që krijojnë më shumë territor për uh, mashtruesa dhe uh, gënjeshtar në raport me me uh, këto gjëra të spiritualitetit, por e gjitha ka të bëjë me vetë ndërgjegjësimin se ku jemi, pse jemi dhe çfarë po bëjmë dhe si po bëjmë aty ku jemi. I have a question. Sure. Out of curiosity. Aha. Uh -huh. uh, we in our life uh, yes. are used to the fact that we cannot be uh, constantly happy we have uh, glimpses of happiness. Po i them edhe po e pyes në fakt për çështjet e lumturisë, ne jemi mësuar edhe tonë që mos themi në mënyrë dot konstante të lumtur, por kemi vetëm çaste të shkurtra lumturie. You remember uh, your apex of happiness, your most physical, uh, financial, spiritual and everything else moment of happiness? Um, happiness is a choice that I make Every moment to moment. So happiness has nothing to do with -b -b what is coming to me. Happiness okay. is a quality I am bringing to what I am doing. E dhe dhe kam. So happiness is a choice I make. Pra në ndryja është një zgjedhje që unë bëj. Of course, but if you win the lottery, it's something that you get. <laughs> po, për nëse fiton lotarinë, nuk është i gjë që e zgjedhë ti së përnë shmirë. I have never seen somebody win the lottery and be sad about it. Well, unfortunately, the fact is that most people who win the lottery really don't do much with it. They... Fatkisia është për shumët që shumit të atëri që fitojnë lotarinë nuk është të bëjnë shumë gjëra me parat e fituara. Yes, un... but they enjoy it for a moment. <laughs> <laughs> e shijojn. Por aq sa zgjat, po e shijojn. And uh, somebody else asks us if you believe in karma. Do I you don't... believe in karma? In karma? No. No, no? nuk no. beson, nuk beson te karma guruja jon, uh, që nuk është guru në fakt. Mos e ngatroni, nuk është guru. So your uh, if I can say, call it your profession is um, I'm an entrepreneur. Uh, Jam uh, uh, um... si përmaras, në fakt, në jetën time të përditshme. I'm uh, um, a meditation teacher. Jam mësues meditimi, okay. Uh, a, mentor, investor, Qartë, dhe i, i, mentoron këta njërzit që duan të amësojnë meditimin The worst business you have done in your life Biznesi më i keshë jetës të në të cilështë I'm fortunate, I've been successful in most businesses I've done Fatë kësishtë kam qërë në i sukses <laughs> shumë në shumitër e bizneseve që kam bërë And uh, the one that brought you more profit I will love uh, economic uh, conversations Just the idea, tip Uh, an idea to, to the people who are following us. Yes. Um, all businesses were profitable. Okay. All businesses. Të gjithë uh, bizneset uh, që ka bërë në fakt kanë qenë me përfitim, me sukses. Yes. And because of meditation or because of uh, sharpness in thinking. Wait, you know like like me. Ka meditimit ka qenë i suksesshëm apo po të mprehtësisë në mëndim? Business and meditation both are skills. Biznesi dhe meditimi janë të dy aftësi. So it's like you go buy a guitar you don't become an expert in one day. Por shumë fakti që mund të blesh një kitarë, nuk do të bën të Carlos Santana për një ditë. When you are learning business, when you're doing business, you have to be patient, you have to be the best at what you do. Kur ti bën një biznes apo kur mëson të bësh një biznes, duhet të kesh durim dhe të përmirësohesh derisa të bësh më i miri atë që bën. You have to take care of the employees, the people who work for you. Duhet të kujdesësh për punonjësit dhe njerëzit që punojnë për ty. And the same thing for meditation Ve just you not me meditimin. one day doesn't make you an expert you did to duke u mar me meditimin nuk te bën ty ekspert you have to practice to practice is so uh, this is a morning show uh, what can people that uh, are listening or watching you right now can do to improve their day beginning first in the morning Oh beautiful question I love that Fërindir. question. <laughs> I know I I look stupid but I'm not that stupid. Uh, Pyetja që i bëra në këtë moment është për cilëta që po ndjehin në këto moment, Nëse duan le të themi tani të ndizin ditën e tyre dhe të tashin pak më shumë më të relaksuar dhe më të lumtur, çfarë duhet bëjnë? Do një teknik, do një këshill, do një tutje, do një tunë në mëngjes. So this is a very beautiful technique from Book of Secrets. From Book of Secrets. Ah te libri i sekreteve që ka një libër sekretesh dhe paske një teknik shumë të bukur. Se so in the morning Në mëngjes Your brain wakes up before your body Trurit të, të zgjohet para trupit Se so before you open your eyes Pas e të hapër sët I uh, feel a smile from inside Do të ndesh një Do të nga brënda Të të, të vi në nëftyr Feel the smile Ta ndjesh të buzëqeshin all over your face and body. Ta reflektosh të buzëqeshin në fytyrë dhe në trup. And then like a little baby you start smi, smiling and laughing. Të buzëqeshësh dhe të qeshësh. Uh, a bit stupid if you're sleeping with somebody else and you laugh out. Yes. Um, uh, Duket pak keq nëse i duke fjetur me dikë tjetër dhe të shëqë po qesh si kështu. Okay? Uh, but I really don't know anyone who will not be happy to wake up with a happy person. Por unë nuk njeh askënd që do ishte i shqetësuar të zgjohej në krah të një personi të lumtur në I mëngjes. Mean, That's a good uh, annotation. Okay? So you wake up with laughter, you wake up with joy. Ju kur zgjohesh zgjohu me buzëqeshje dhe me gëzim dhe me hare and now at this point it is në, not just meditation the next picnic is this meditation from the neuroscience point of view you, are actually, you are actually resetting tipo uh, reseton ripercakton re yeah the the neuro adapters in your brain you know for the whole day through and then for pjesën tjetër të mbetur të ditës so, but then we go to work <laughs> po pastaj yeah. duhet të shkojmë punë aty fillon sikleti but you made a choice to start your day in a happy way ti po zgjidhën ta fillosh ditën në një mënyrë të lumtur Uh, and where are you from? From India? I was born in India. I live in, in Indi? I live in, Los Angeles. Dhe jetoj në no Los Angeles, në no Los Angeles, ë. E njef, njef në një aktor Hollywoodi. Do you know any Hollywood actress? <laughs> God, quite a few, yeah. <laughs> 30 million banor, 30 million banor në no Los Angeles. How many people live in LA? Oh uh, gosh, I don't know between the <laughs> three, between the three counties about 9 million probably. Yeah, yeah, 9 million banor. The the most famous actress, you know? Ah. A <laughs> uh, kemi kështu kuriozitete shqiptare. Shku i thon po fundi është normale, punar uh, punar bhava, rilindja e është një nga këto tendencat e fundit që po tenton të pushtojë botën njësoj si të gjitha teoritë religjioze indie, e cila për numër popullsi po barazon Kinën, tenton nëpërmjet të këtyre njerëzve ekspansion ekonomik. Okay, do you believe in reincarnation? Um I um po e I don't believe in it. Luka, I, um, as a clinical hypnotherapist, I have worked on the science of uh, past life regressions. Okay. So I have no personal experience, okay. but through clinical hypnosis sessions, many people have experienced. I have experienced it also. Clinica, uh, technica, clinike, hypnotherapist, munt uh, Ria Freud. drejtati fakti po nuk ka ndonjë besim të madh ke kjo çështja are you for a conference here in Tirana or in uh, Pristina a uh, Pristina conference it got completed over the weekend ah, okay in Tirana it was in Pristina no not in Tirana this time but it's Next coming time. it's coming soon okay shumë shpejt do ket një nga këto Kurset e meditimit për të gjithë hyjë që e keni në qef, do you will have a, a, minister of the cabinet in uh, the audience when you do the conference here cuz uh, they love it. Uh, kur ta bëj konferencën në Tiranë do ketë me siguri në një nga ministrat e kabinetit se po e dashurojnë shumë këta dhe tani në këto momente do të përcjellim më përshtypjet më të mira. Mr. Anil Chandwani, thank you for your time and your answers. Thank you very much. It was a pleasure. Uh, are we going to convince all those who meditate that this is the best morning show? Uh yes absolutely it is, I I loved being here and do do tell them that uh, you know ju. meditations meditimin? will continue to happen in this region through my friend Sheikhy and okay. they can follow him and keep practicing and learning. Shijen për ju që vazhdoni të keni atë kuriozitetin në raport me meditimin e dini adresën në Sheikhy Hyseni e gjeni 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 Sheikhyun gjeni vetveten se kuj dihet pastaj thank you very much all the best miqë dashur do ndryshojmë prapë skenografin dhe rikthehemi sigurisht me sekonda me sekonda.